ska ha bokat Doimo. Doimo? Doimo je kao firma, kao je i nome. Ne daj, ma će to pa više ako kad mi je rapato. Če napak se kurs, ja muđen će sišne. Če ti pomore? I prvoj bre, ću šem tu ba. Po i nona jem. Na metu mis tu jo en. Shkum në të cë, dy sahat që që ka bora, mizi që ka bora, mizi që ka bora, mizi më tranjove. E ta është këtu, apë të ullëa, që vëllajnë t'i krymë punë të dhe t'jecëm. Kare me shë pëtë vjeni nati për t'i si e i kërkunit, bre skraja i thev. Ve të cë pra, e të cë ke kësëllë, e të cë, e të cë. Zdisha me dalë, ba t'i vëqë nane babë s'po gjanëshe. Vete tone, shio që në fmine, ata ko i shillake, ato mesa, ato bia. O, për mire, e në shëqë. Gjalli dhe ta? Gjalli. Mashallah, mashallah. A një bashkë me nonët, shumë mira. Dhe bashkë me nonët, trupi ti e dite i ka darë. Dhe thone, e nësë shka me nonë, se ma ka një pëse të shtirë, Amerikanë të ashtë. Mu me syzë, pa, interesant. Së më dëmë sa krypë në synë, se për një ndjarë i shka të hikë. O, në në dëmë. Alfa. A përdo me që ti me dash, Lucia? Moa? O? E me të skam, s'ka kosh që e shtë në ata më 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 dash. O, ka dali me se, une i di një plak që shkrim plum edhe bon për njëve? Tu, e? Po? Një plak, e? Po. Shka është e plak? Shkrim pljum, shkrim. Shkrim pljum, e? Për mirë. E pua? Pa, shepa të jamin të... Bilbil? Me vajsh me shnet, me bilbil kjo ke piguje. A po të thu që... Shkrim pljum, pa. Pa, po, shumë. E shkrim në mdash, pa. Ufa, vëllahi, nuk pëbesaj që... Ka nëmëse që e da një lirën. Vëq nejse, a i plume shka zbanët. Po i nonë, a dhe ma shpe që e t'i mua lahile. Po do me thësh, me vash. Me vahi i koka, ma ka tra nuk gjallë. Ajde. Që me nonën që? Shkini e po mdukët. A, një. Po? Shka për dukët një me. Që si ka u që e ka bje, gjenë t'a shmajdi. Edhe u shumë i mirë, sa jo ka qëtë pak mirësi, a di shti. Po, po, pëse, edhe kjo nuk bon kic, kic. Ja, hiq, pa federa. E që ti përbërgjega nuk bëket zbërgjë. Shkët e kërë, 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 shkët e kërë. Që si, e kam burë, bëta isme të beja. Që ta isme të beja, shkët e më kapë të të kërë, bëndjara me këm pasë, ndë të mi. Për të mërë menja në... Së përdi, valoj, non, së di që më të thonë. Mu që e përmë përqenë ma shumë, së përdi që... I gjenë të sa? Që si ti... A për mori shmila? I gjenë të sve, ba mu ma shumë për ma ka në të smetit. A ti me një njëra? Ha? Një një në të smet, po, një një ta, një këta, po. Ani, hajdi me, bidi më kajqa, hajdi. Po, s'kim po. Hajdi me pashu. O, bilbil, ka dole, bilbil, shka ku ka pigurë, ka do si qakala mu bilbil. Shka po bojnë me djali janë, për që t'na me shtaj. Po marëm, e marëm bilbil një. E marëm një i vërën e të dy t'i kish në marë. Qua e nëse valaj në shkuvas? Ka dole, për shka po bash nervës, në kërët kësmet të dyat kino mi marë. Po se për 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 dyat, a për pina ka një qaj. Kusht të thabe që mi marë që ta është dyat, që shkujtuve t'ja shto, par mutre e mihonja, shabonja, shëqiri, jetonja, kia, nusja, par mi këqyrë që shmi marë më një. Je me kësmet, ka dare. Kukullë dhe sa qaj a biqit ma une? Kur t'vinë dhe ata? Po. Po kush për të shtinë mërë me qitë qaj? Që kush të shtini më më qitë qaj? Po. Po, a se shkuva i vëdla. E këta qaj atë kush i pagun? Që këta qajat kush i pagun? Kërë kosh, apë dhe me t'i këthuj? Apë dhe me t'i këthuj? Kërë ki venim?
Jo dy çaje, për dy bakalla t'i kthej. Qirqir. Hajde me ja zyti. Shka kimer e shka. Edhe qita çaj. Lusë edhe t'kaldzova me shkri plumë për nusin. Badiava. E qita më smerq që t'puni me puna plumit. Po thune garanci që t'bëhere. Me garancion po thune. Po, e shtin më mda, shtin më. Po, moj. E plumin e ta jep me viti? Po, po, ta jep me viti plumin. Ta jep plumin me viti, ja? Au. Badihava, badihava, badihava plumin. Al ti s'kam. Al ti? Kuku.